Arti, cultura, arquitectura, literatura de istoria, por moda de designi janë disa faktorët kyç që na afrojnë me shtetin të afër të Italisë. Ne si qendër veprojmë që disa vite, që nga viti 2016, dhe deri më tani kemi aftësuar në mënyrë profesionale studentë të cilët dëshirojnë të studiojnë në Itali, për bashkim familjar në Itali dhe në Zvicër, por edhe për të pasur një vlerë të shtuar, sepse si që dim, në një shoqëri multietnike që është dhe do të vije gjithmonë më shumë, mësimi dhe njohuria një gjuhë të huaj është gjithmonë një vlerë e shtuar. Jemi duke kompletuar në fakt këtë faqen tjetër të medaljes, nuk jemi pra duke punuar në kundërshtim atë çfarë po bën fakulteti, universiteti, pra institucional, mirë po jemi duke kompletuar atë pjesë dhe kështu jemi duke kontribuar në edukimin dhe mësimin këtë rast të gjuhës italiane për njerëzit, për qytetarët. E concludo. Io mi sono molto impegnato per questo progetto. Dhe me këtë dua ta përmbylli, unë jam angazhuar mjaft në këtë projekt. Perché ritengo che attraverso la lingua e la cultura italiana gli amici del Kosovo incominciano ad entrare a mettere il piede in Europa. Sepse konsideroj se përmes të mësuarit të gjuhës dhe kulturës italiane, miqtë kosovar fillojnë i bëjnë hapat e para të hyrjes në Europë. Italishtja është, si që dini besoj që të gjithë, një nga gjuhët kryesore të Evropës dhe të botës. Italishtja është gjuhë e lashtë, gjuhë e pasur dhe gjuhë e bukur. Konsiderohet njëra nga gjuhët më melodike në botë, në mos më melodike. Përveç kësaj, italishtja është gjuhë e një kulture dhe letërsie të pasur. Italishtja është gjuhë e Dantes, e Petrarkës, e Bokaqës dhe e një varg kolosësh të tjerë të Renesansës, së famshme italiane dhe të periudhës së shekullit 18-19 për të arritur deri tek shekulli 20, që po ashtu ka dhënë krijues të mëdhenj në gjitha fushat e artit dhe në mënyrë të veçantë në fushën e letërsisë, të cilën unë shpresoj ta njoh pak më mirë, çfarë janë emra shkrimtarë që ju njihni, qoftë përmes leximit në original, qoftë përmes përkthimeve në gjuhën shqipe si Pirandello, Moravia, Calvino, Umberto Eco, në fushën e estetikës Benedetto Croce, më përpara De Sanctisi, babai i kritikës italiane, e shumë të tjerë. Këta emra ne shqiptarët i kemi njohur kryesisht përmes kontakteve, përmes punës që ka bërë një plejadë e madhe intelektualesh dhe krijuese shqiptar, të cilët e kanë njohur këtë gjuhë, e kanë njohur italishtën, e kanë dashur kulturën italiane, kanë mësuar për saj dhe na e kanë pasuruar edhe gjuhën shqipe dhe kulturën shqiptare duke përkthyer kryeveprat e letërsisë italiane. Lidhjet e kulturës shqiptare me atë italiane janë të forta dhe të lashta. Në Itali jeton, siç e dini, një komunitet i madh shqiptar, arbëreshët e Italisë, të cilët janë vendosur kryesisht në jug të Italisë, në Kalabri dhe Sicili në shekullin e 15. Dhe vazhdojnë të ruajnë edhe sot identitetin e tyre etnik, kulturor dhe gjuhësor. Në vitet e fundit, ndoshta 10-15 vjet ka, arbëreshët e Italisë janë njohur ligjërisht në shtetin italian si komunitet gjuhësor. Kështu quhen.
Në qovë se I vizitoni fshatrat Arbreshët të Kalabris, unë e din nga përvoja ime që nga viti 2004, mbi shkrimet e rrugëve të institucioneve janë në të dy gjuhët, Shqip, Italisht, Bashkia, Municipalje. E ne në Balkan nuk është arritur këj standart, në disa pjesë ku jetojnë Shqiptarët, fatkesisht. Pa dosht me përsërit profesorin Binca për ato që tha për lindasjet, se të mos për Naimin, që të gjithë ne e dim që është mësusi kombit, dhe maksima ti kryesore jo, për njëra ndër maksimat shumë të mëdha ka qenë gjuhën e më mëdha të mëso, ajo mund të të ndritojnë edhe të tjera të këndo, por atë pa kesh për zonjë. Kjo maksim, kjo moto që ndërën edhe sot, profesori Vinca tha shumë mirë, po pa dosht me morë shumë ko, kjo ka qenë së synim I gjithë rilindasve, po besoj se është synim edhe I gjithë mësuzve që punduin në sistemin arsimur në Kosovë. Pra pa njohën e gjuhës antore, thjesht nuk mund të jemi njohës të mirë të asë një gjuhë që flitet në Evropë dhe kudo.